U thoni me autobus apo jo nga Prishtina në Pej, me që po ja bëj këtë pyetje për shkak të asaj që shpesh pra janë ngritur edhe dilema për pasurinë e juaj. Po e vërtet, unë çdo ditë tani 8 vite po më vën që në mëngjes nisem për në Prishtinë dhe në mbrëmje nganjëherë dhe në orët e vona për arsye të aktiviteteve kthehem në Pej, po ato që janë bërë unë e kam bërë publike sot reagimin tim. Dhe kam thënë se asë njërë në botë nuk kanë qenë hajnë, asë milioner, se po të isha i tilë, do të shieshin gjërat dhe unë do të utaja madje me ndonjë makinë luksoze, po ja që e ndaj fatin me qindra udhëtarë të tjerë gjatë ditës, Pej Prishtinë, Prishtinë Pej.